Hello, my name is Bruce, and thank you for joining me in this session. Përshëndetje, emri im është Bruce dhe ju falenderoj shumë që keni ardhur në këtë intervistë. We're talking about the subject of abuse, and so therefore it's really not suitable for children, so make sure that they are not around. Ne po flasim për një subjekt, një temë që quhet abuzimi seksual edhe lutem sigurohu që fëmijët mos sillen rrotull për ta parë këtë intervistë. So we are talking specifically about childhood sexual abuse. Ne po flasim në veçanti për abuzimin seksual në fëmijëri. So of course you are an adult watching this message. Dhe sigurisht që ti i rritur ose e rritur që po sheh këtë mesazh në këto momente. So this is specifically for adults. Kështu që kjo intervistë është në veçanti për të rriturit, Who have either been abused themselves or want to help others. që ndoshta kanë qenë të abuzuar vet apo kanë dëshirë të ndihmojnë ato që kanë qenë të abuzuar. But of course, in gaining this knowledge, Por sigurisht duke marrë këtë njohuri, if you do come across children that you believe are currently being abused, dhe nëse vinë në rrugën tënde një fëmijë që janë duke u abuzuar në këto momente, then this information should help you to help them. Atëherë ky informacion do të ndihmojnë ty që të ndihmosh ato. So this message in particular, we're looking at suppressed emotions and feelings. Edhe në këtë mesazh sot ne po flasim për shtypjen edhe ndjenjat. And I'd actually like to start by reading a quote from this book. Edhe kisha dëshirë të filloja duke lexuar një thënie nga ky buk që quhet duke ndihmuar viktimat e abuzimit seksual. So helping victims of sexual abuse. The title will be down below. Edhe titulli do jetë në ekranin tënd. And I'll also put the ISBN code there, down below. Edhe do voj edhe kodin që është në kapakun në anën e tjetër të fundit të librit, edhe është një numër i veçantë që mund gjesh librin online. So let me read this paragraph to you. Me lejo të lexoj një pjesë për ty. Sorry, wrong page. No problem. When somebody sexually abuses you, Kur dikush të abuzon ty seksualisht, they don't just invade your body. ato jo vetëm marrin, shfrytëzojnë trupin tënd. They invade your soul. Ato shfrytëzojnë shpirtin tënd. The very core of our person Pjesën më të rëndësishme të pjesës tonë si person can be affected by the abuse trauma. mund të ndingohet nga traumatizimi abuzimit. Physically, Fizikisht, emotionally, emocionalisht, intellectually, intelektualisht, psychologically, psikologjikisht and spiritually. dhe shpirtërisht. So why have I got a book like this? Kështu që për çfarë arsye e kam një libër si ky? Because I am a survivor of childhood sexual abuse. Sepse unë jam një mbijetues i abuzimit seksual në fëmijëri. And of course, I'm a male. Dhe sigurisht që unë jam një burr, një mashkull. Which many people think hardly ever happens. Kështu që shumë njerëz mendojnë që abuzimi seksual nuk ndodh tek mashkujt.
but almost as many boys as girls por pothuajse aq shumë sa ndodh tek burrat, ndodhet te gratë apo vajzat, fëmijë. are abused. Janë të abuzuar. The global numbers on that Numri global në këtë pikë are 1 in 4 girls and 1 in 6 boys. është 1 në 4 vajza edhe 1 në 6 djem. Those are pretty horrific, sad numbers. Këto janë numra shumë të dhimbshëm. That means there are many more people who have been abused Kjo do të thotë që ka ma shumë njerëz që ne mendojmë që kanë qenë të abuzuar. that perhaps have never told anybody else. Njerëz që ndoshta nuk i kanë treguar kurr asnjë personi For very good reasons. për arsye të mira. And so there will probably be people that you know Ndoshta mund të jenë njerëz që ti ndoshta i njeh who have been sexually abused. që kanë qenë të abuzuar seksualisht. So when I mentioned this book, Kështu që kur përmenda këtë libër, it does have Christian content within it. ka gjana, domethënë shprehje gjana të krishtere në këtë libër, gjenden. And I like that because I am a Christian. Dhe kjo gjë më pëlqen shumë që ka gjana të krishtere në këtë libër sepse un jam i krishterë. But the whole book is not about the Christian life. Por i gjithë libri nuk ka lidhje vetëm me jetën e krishterë. It is about sexual abuse, Është rreth abuzimit seksual, but it includes aspects suitable for Christians. por përfshin aspekte të përshtatshme për të krishterët. So if you don't consider that you are a Christian, Kështu që nëse e konsideron veten jo të krishterë, I would still encourage you to read this book. unë do të inkurajoj ty që të lexoje këtë libër. But of course, it is in English to the best of my knowledge only. Me aq sa di unë, ky libër është sigurisht vetëm në anglisht. So that paragraph that I just read Atë pjesë që sapo e lexova, probably showed you the wide amount of damage ndoshta të tregoj ty, domethënë sa shumë sa shumë dëmtimi është bërë, that often happens to a childhood victim. që shpesh ndodh tek fëmijët, domethënë një fëmijë i vogël që është i abuzuar. So that is why we are looking at Dhe kjo është arsyeja sepse ne po shohim suppressed emotions and feelings. shtypja e emocioneve dhe ndjenjave. So what are they? Çfarë janë ato? They are memories that are buried Janë kujtime që janë varrosur or hidden, ose që janë fshehur. memories that the victim Kujtime që viktima is simply not aware of. është në pa vetdije, domethënë nuk është i vetëdijshëm. And the same thing can happen to a victim's emotions. Dhe e njëjta gjë mund të ndodhë me emocionet e viktimës. We understand that every human has emotions, Ne e dim që çdo njeri ka emocione, but for a child victim, por për një fëmijë që është viktimë e këtij abuzimi, the abuse can be so destructive abuzimi mund të jenë kaq shpërqendrues that the level of emotion that they feel që në një mënyrë që niveli i emocioneve që ato ndjejnë can be very compressed. mund të jenë shumë të shtypura, domethënë. They naturally try to defend themselves.
Naturalisht, këto fëmijë mundohen me mbrojt veten e tyre, me luftu për veten e tyre. And quite often, Dhe shumë shpesh, the only thing they can do e vetmja gjë që ato mund të bëjnë is to try to shut down është që të mundohen që të mbyllen brenda vetes të tyre. what is going on up here, Çfarë është duke ndodhur në tronin tëm, their emotions, emocionet e tyre and those horrible memories. dhe këto kujtime të dhimbshme dhe të tmerrshme. It's not necessarily something that a child chooses to do. Dhe nuk është që kjo për këtë arsye, dhe më thënë, fëmia zgjedh të bëj. It is more an automatic response. Është më shumë një përgjigje automatike Because the trauma is too great. për shkak të traumatizimit të madh që ka pasur. When the child becomes an adult, Kur një fëmijë rritet, then what can happen atëherë çfarë mund të ndodhë? is that those abuse memories Është që këto mendime edhe kujtime abuzuese can start to resurface. mund të fillojnë të dalin në pa. They reappear. Ato shfaqen, They come out of hiding. ato vinë nga fshehtësia, vinë dalin në pa. More than likely, not all at once. Edhe shpesh herë jo të njëjtën kohë, jo të gjitha emocionet dhe ndjenjat të njëjtën kohë, But piece by piece. por pjesërisht. And that can be very scary, Edhe kjo mund të jetë shumë e frikshme, especially if the victim themselves në veçanti nëse viktima doesn't remember or realize nuk e kujton apo nuk e kupton that they were actually abused. që në të thënë të drejtën ato kanë qenë të abuzuar. For most people, Për shumë njerëz, those memories do not stay hidden forever. këto kujtime nuk qëndrojnë të fshehura për gjithmonë. They can sometimes surface by themselves, Disa herë ato mund të dalin në pa, domethënë natyrisht, or they start to be revealed ose fillojnë të shfaqen when somebody is working on their healing. kur dikush është duke punuar në shërimin e tyre And their recovery. dhe në rikuperimin e tyre. So, Anna, you are hearing this Kështu që Ana, as my translator. Ana po e dëgjon, domethënë unë jam Ana, po e përkthen këtë gjë dhe po dëgjon këtë gjë, But also as a person who has not been abused. edhe që thot për mua që jam një person që nuk kam qenë abuzuar, And so a lot of this is new to you. edhe shumë gjëra që ai po ndon janë të reja për mua. So what do you think Kështu që çfarë mendon ti, other people like you njerëz të tjerë si ti, would want to ask me duan që të më pyesin mua if they were here right now? nëse ato do ishin këto në këto momente? Yes, I do have lots of questions and po kam disa pyetje, but I want to stop in one important question. Por do ndaloj në një pyetje të rëndësishme. How can somebody deal with repressed memories and what can they do? It's nice to think that we have control. Dhe më thonë në pyeta se si mundet një person të më thonë përballet me shtypjen, me kujtimet e dhe më thonë shtypjen, edhe çfarë mund të bëjnë
Can you repeat that part again, please? Sorry. It's nice to think that we do have control, Është mirë që të mendojmë që ne kemi kontroll, but just like when the abuse happened, por kur abuzimi ndodh, we had no control. ne nuk kemi kontroll në këtë gjë. When these memories come back, Kur këto kujtime kthehen, we have little control over those. ne kemi një kujtesë shumë të vogël lidhje me këtë gjë. So what can we do? Kështu që çfarë mund të bëjmë? Understand where they're coming from Duhet të kuptojmë nga po vijnë këto kujtime, and understand why they are coming. edhe të kuptojmë se pse po vijnë këto kujtime, Because those two things sepse këto dy gjëra will help a victim do ndihmojnë një viktim become a survivor që të kthehet në mbijetues and a thriver. dhe dikush që jo vetëm mbijeton, por me të vërtet jeton një jetë të mirë. As I think I've said several times before, Edhe mendoj se e kam thënë disa herë më përpara, recovery is a process. rikuperimi është proces. And I think any victim Dhe unë mendoj që çdo viktim can never hear that often enough. nuk do ta dëgjoshin këtë mjaftueshëm, do të thënë është të mirë që të përmendet sa më shpesh. Probably daily is not even enough. Biles edhe në mënyrën e përditshme, ndoshta nuk është mjaftueshëm që të dëgjojnë këtë gjë, But it's a good start. por është një fillim i mirë. So let me give a personal example Më lejo të jap një shembull personal on how you do not have control në lidhje me që nuk ke kontroll në lidhje me këtë gjë. on those hidden memories Në këto kujtime të fshehta or when they come back. ose kur ato kthehen tek ne. As I mentioned at the start, Ashtu siç e përmenda në fillim, I am a survivor myself, unë jam një mbijetues i këtij abuzimi and I had those hidden memories. dhe unë i kam pasur këto kujtime të fshehura. I was abused as a child Unë jam abuzuar kur kam qenë fëmijë, over many years, para shumë vitesh, but the memories got blocked por kujtimet u bllokuan for those reasons I explained a few moments ago. për arsye që unë i përmenda pak më përpara. But one day I was watching a movie Por one day unë po shihja një film, një ditë unë po shihja një film, and somebody was sexually attacked. por dhe në këtë film dikush ishte i sulmuar seksualisht. Not in the same way that I was, Jo në mënyrën e të njëjtën mënyrë që unë kam qenë abuzuar, but something in that por diçka në të triggered those memories in me. ngacmoi këto kujtime në mua. It opened up those hidden memories. I preku i hapi këto kujtimet e fshehura në mua. And that was incredibly powerful Dhe ajo ishte diçka shumë e fuqishme and emotional dhe emocionuese and upsetting. dhe të mërzitshme. It felt as if U ndjeva sikur the abuse had just happened to me. abuzimi sapo më ndodhi mua, biles edhe pas kaq vitesh. In that moment. Në atë moment, And I think what happens in those situations dhe unë mendoj se çfarë ndodh në këto situata is that you have the childhood memory that comes back. edhe ke kujtimet e fëmijërisht që kthehen. But you now have the adult understanding
Dhe tani ti ke mirëkuptimin si i rritur about what happened. rreth asaj që ka ndodhur. And those two things collide. Edhe këto dy gjëra përplasen, It can be very traumatic. edhe mund të jetë shumë traumatizuese. So expect that to happen. Kështu që do të thënë para përgatitur për këtë që të ndodh. So sometimes those memories, Por disa herë këto kujtime they can be referred to as flashbacks. mund të referohen, do të thënë mund të mendosh sikur janë do të thënë pjesë të kaluarës. That is where your mind instantly takes you back. Është atëherë kur do thotë, do të thënë po shpjegojmë këtë fjalë, do thotë që mendja e jote po të sjell para shumë vitesh, do të thënë atë moment që të ka ndodhur ky abuzim. And perhaps you see some of that abuse that happened. Edhe ndoshta në atë moment ti mund të shohësh pak nga abuzim që të ka ndodhur para shumë kohësh. You see it in your mind as if it was yesterday. Edhe mund ta shohësh këtë abuzim në atë moment në mendjen tënde sikur ka ndodhur dje. And that can be very upsetting. Edhe kjo mund të mërzisë shumë. You have no control over when that happens. Edhe ti nuk ke kontroll në lidhje me atë kur mund të ndodhë ky moment, kjo gjë. And the best thing I can say to you, if that's you, Edhe gjëja më e mirë që mund të them ty nëse ti ky person që po përjeton këtë gjë, is to try to find a safe place. mundohu që të gjesh një vend të sigurt. Perhaps if you are driving a car, pull over. Ndoshta nëse ti duke i dhënë makinës, parko në anën e rrugës And just give yourself a moment dhe jepi vetes një moment to let that moment pass. që ky moment të kalojë. You are unlikely to be able to Edhe ashtë ndoshta nuk mund të ndodhin që process or deal with those things të procesosh edhe të përballesh me këto lloj gjërash right at that moment in time. në atë moment që ndjesh i ose e tillë. But they do add to your journey. Por ato shtohen tek udhëtimi jot Of recovery. i rikuperimit. For some people, Për disa njerëz, when they experience those memories, kur i përjetojnë këto kujtime, they may experience no emotion ato ndoshta nuk mund të përjetojnë emocione or many emotions. ose shumë emocione. It's because we are all different. Është sepse ne të gjithë jemi të ndryshëm. But here is a clue. Por ja ku po të jap një ide. If you experience no emotion Nëse nuk përjeton emocione or very little emotion, ose vetëm pak emocione, when those memories come back, kur këto kujtime kthehen, then it probably suggests por unë mund të sugjeroj that you are at the early stages ti je në fillimet e para, domethënë, të shërimit, of your recovery, të rikuperimit edhe të shërimit. and your emotions are not yet ready Dhe emocionet e tua nuk janë gati akoma to have to deal with all of those things. që të përballen me gjitha këto gjëra. If perhaps you're a bit like me, Edhe ti ndoshta mund të jesh edhe si unë, and my journey of recovery is over 30 years, udhëtimi im i rikuperimit ka ndodhur për rreth 30 vite. then when the memories come, Dhe kur kujtimet vijnë, perhaps there is less emotion
ndoshta ka qenë pak ma pak emocionuese, but that will be por kjo do të jetë because of the recovery work already done. Për shkak të rikuperimit që është bërë, But it's not always like that. por nuk është gjithmonë kështu. Sometimes my past memories Disa herë, kujtimet e mia të kaluarës, when they come back, kur ato kthehen, they do affect me emotionally ndikojnë mua emocionalisht, because there are many layers sepse janë shumë faqe to everybody's recovery. të çdo personi që është në rrugën e rikuperimit. Do you have any further questions on this, Anna? Yes, I do have a question. Po, unë kam, Bruce po më pyeti mua nëse kam dhe një pyetje, edhe po unë kam edhe një pyetje tjetër. So, we've been talking before regards to incest, so the abuse happening in the family. Ne kemi folur më përpara në lidhje me abuzimin që mund ndodhin në familje. What can you say to those victims that can be hard to avoid those abusers or that abuse person, to avoid those people? Do they have to avoid those people so they can avoid memories, or do they have to face those people so they can overcome those challenges? I'll proceed in Albanian until you get ready. Unë I bëra një pyetje shumë të rëndësishme dhe të fuqishme. Pyetja ishte se abuzimi seksual mund të ndodhin në familje, brenda familjes, si munden këto viktima të evitojnë personat që kanë bërë këtë lloj abuzimi, sepse ka mbledhje dhe darka, dalsma që ato mund të mlidhen bashkë. So you asked about should somebody try to avoid the abuser? So ti më pyete, a duhet një viktim që të evitojnë një abuzues? Edhe pyetja ime ishte, po, yes. And you suggested two possible reasons. Edhe ti sugjerove dy arsye të mundshme. I understand those two. I kuptoj të dyja. And they certainly make sense. Edhe sigurisht kjo ka shumë kuptim. The first one E para is, will it help you forget the memories? A mund të ndihmojnë kjo që të harrosh kujtimet? No. Përgjigjja është jo. Sorry. No Më is the fal? answer. Jo është përgjigjja. Once those memories come back, Kur këto kujtime kthehen, they rarely disappear again. Ato rrallë zhduken përsëri. To the place where they were before you remembered them. Tek ai vend ku ti, kur ti I ke menduar. But the feelings that come with those memories Por ndjenjat që vijnë me këto kujtime can and do fade over time. mund të vyshken gjatë kohës. Perhaps not entirely, Ndoshta jo plotësisht, but they can fade. por ato mund të vyshken. The other part of your question then, Pjesa tjetër e pyetjes tënde, in regards to a victim në lidhje me një viktim, avoiding the abuser, duke evituar abuzuesi, that perhaps is a healthy thing to do. ndoshta kjo është diçka e shëndetshme që të bësh. And perhaps a necessary thing to do. Edhe ndoshta diçka shumë e nevojshme që duhet të bësh. If by
interacting with that person Nëse ti komunikosh dhe lidhesh, do të thënë, me këtë person, continues to cause pain and trauma. kjo vazhdon që të sjell dhimbje edhe traumatizim. For an adult survivor, Për një të rritur dhe të mbijetuar nga ky abuzim, they have every right ato kanë çdo të drejtë to protect themselves të mbrojnë veten e tyre sexually, physically, and emotionally. seksualisht, fizikisht dhe emocionalisht. As a child, they could not do that. Si fëmijë, ato nuk mund ta bëjnë këtë gjë. As an adult, they now can. Dhe si të rritur, tani ato munden. And I believe they should where possible. Edhe unë besoj që ato duhet kur të jetë e mundur. Now, also on this point, Gjithashtu, në këtë pikë, I have mentioned that I am a Christian, e kam thënë më përpara që unë jam I krishterë. and so as a Christian, Kështu që si I krishterë, I have heard that we should forgive other people. kam dëgjuar që ne duhet të falim të tjerët. And I agree with that. Unë jam dakord me këtë gjë. However, Gjithsesi, that does not mean kjo nuk do të thotë pretending bad things did not happen. duke pretenduar që gjërat e këqija nuk ndodhen. And that does not mean Dhe kjo nuk do të thotë that there can't be effects or repercussions nuk të thotë që mund të jesh, të më thënë, nuk ka efekte edhe do të thënë paranalime për kujdesje. from what an abuser may have done to a victim. Nga ajo që abuzuesi I ka bërë viktimës. So, likewise, Kështu që, siç e thash, it does not mean kjo nuk do të thotë that you should be forced to spend time with abusers. që ti duhet të jesh I shtyrë që të shpenzosh kohë me abuzuesin. Victims need to protect themselves. Viktimat të këtij lloji abuzimi duhet të mbrojnë veten e tyre. Very good question, Anna. Thank you. Thank you, thotë pyetje shumë e mirë. Faleminderit. Thank you. Well, I think we should leave this message at this point. Dhe unë mendoj që duhet ta ndalojmë këtë mesazh në këtë pikë. There is more to cover on this topic, Janë disa gjëra tjera që dua të mbuloj në këtë temë and so we will have part 2 coming soon. dhe ne do kemi pjesën e dytë që do vinë së shpejti te ju. I've got other messages like this Unë kam disa mesazhe të tjera të tilla on my YouTube channel në kanalin tim YouTube called BG Down Under. që quhet BG Down Under dhe mund ta shihni në ekranin tuaj në këto momente. And I would encourage you to subscribe Do të inkurajoj ty që ti bësh subscribe and also press the notify icon edhe mund të shtypësh një lloj gjaje, dhe më thani një icon që quhet notify. so that Notification. you know Kështu që ti e din when new content is available. kur gjëra të reja janë gati. And now here's a strange thing to also say, Tani po të them edhe një gjë të çuditshme. but you probably know there is a like button. Ti ndoshta e din, por aty është një buton tjetër që quhet like. Now, I'm not suggesting that you are going to like this content. Tani unë nuk po them që ti do e pëlqesh këtë temë, It's not fun. It's not enjoyable. nuk është temë që është e kënaqshme edhe gallat. And so the like button really says, Edhe ai buton që quhet like thot
that this is an important message. Që ky është një mesazh i veçantë, i rëndësishëm. So if you agree, Kështu që nëse ti je dakord, then I would ask you to press that. unë do të pyesja nëse ti do kishe dëshirë që ta shtypje atë buton like. It actually helps other people Në thënë të drejtën ndihmon edhe të tjerët find this content. që të gjenë këtë temë, këtë mesazh. And so you can help others, Kështu që edhe ti mund të ndihmosh të tjerët. just like we are. Ashtu siç ne po ndihmojmë të tjerët. You can also email me if you would like to. Kështu që ti mund të më dërgosh një email nëse do kishe dëshirë To this address, tek kjo adresë brucegdownunder@gmail.com. Adresa e Bruce është në këto momente në ekranin tuaj. Thank you for your time, and I will see you in the next message. Ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe do shihemi, do takohemi në mesazhin ton të ardhshëm. Bye. Mirupafshim.